Afro gjysëm milionierës kanë protestuar të dielën në krye qytetin Ukrainas për të shtyrë kërkesat e tyre për lidhje më të ngushtë me Bashkimin Evropian dhe dorëheqjen e presidentit Viktor Janukovic. Gjatë këtij manifestimi, disa protestues kanë rënuar edhe bustin e themeluesit të shtetit sovjet Vladimir Lenin. Lam të mirë trashëgimi komuniste, shkroi në rrjetin social Twitter Andrei Shevchenko, një deputet opozitar. Zëdhënësi i kryeministrit Ukrainas Mykola Azarov e quajti përmbysjen e bustit si barbarizëm. Korrespondentët e Radio Evropës e lirë në vendngjarje shpjegojnë se me rënjen e terit mira protestues të organizuar kanë bllokuar ndërtesat kryesore qeveritare me makinat e tyre, barikada dhe kanë vendosur tenda në rrugë që shihet si një rrezik potencial për të përshkallëzuar tensionet. Presidenti i Komisionit Evropian José Manuel Barroso ka nënvizuar nevojën e një zgjidhje politike gjatë një bisede telefonike që ka pasur me Janukovic, i cili në anën tjetër ka biseduar për krizën edhe me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon.